Zhupa, për shëndetje zotitare. Mirëmëngjes. Mirëdita nga ne këtej. Tani, me lejen tuaj zotitare, duke qenë se unë e kam zonjën Zhupa në studio dhe dita e sot më është karakterizuar nga një tjetër kaos që kam bizotruar në Parlamentin Shqiptar, më lejoni tani me këtë çështje dhe pastaj të kaloj tek Butrinti. Zonja Zhupa, ajo që pam ishte jo lajm i ri, sepse prap pati kaos, prap seanca u zhvillua në vetëm 24 minuta këtë herë, jo në 11 minuta, po në 24, dhe u pa qartazi se arma juaj e re këtë herë ishte mielli, apo jo, edhe vezët. Deri ku do të shkoni me këtë aksion dhe ku po ju çon ky aksion, sepse në fund rendi i ditës po miratohet, po vazhdon puna, komisionet parlamentare po zhvillohen online, çfarë po arrini? Si që thate edhe ju me të drejt, nuk është një skenar i ri, por është një skenar i cili ka ardhur si rezultat i shkeljes së të gjitha drejtave kushtetuese të opozitës nga majoranca. Dhe në kushtet ku ne nuk na plotësohet asnjë drejt kushtetuese, që nga komisionet hetimore, që nga pasja e kryetarit të Komisionit të Reformës Zgjedhore për të bërë reformën zgjedhore, apo iniciativa tona ligjore të diskutohen dhe të votohen dhe kundër po tjetë, po të diskutohen dhe të futen në agendën parlamentare, ne kemi vendosur që nuk do të ketë seanca normale, se ne nuk mund të bëjmë fasad opozitën, që qëndrojmë urtë, që ngrejmë kartonin dhe që nuk kundërshtojmë kur na shkelen të drejtat kushtetuese. Po pse nuk i kundërshtoni të gjitha këto me fjalime në kuvendin e Shqipërisë? Për shembull, ju nuk doni që çështja Butrinti të jetë pjesë e diskutimeve në parlament? Absolutisht, që mundet do të jetë, sepse s'po flet dot askush. Unë kam bërë beteja brenda parlament, kam bërë interpelanca, po. Kam thirrë në seanca dëgjimore ministrin, nuk keni bërë emisione tëra pse zvinte etj. Dhe patjetër që është një mundësi shumë e mirë, po për aq kohë sa nuk është derdhur gota. Në momentin ku nuk respektohen më, kur votohet për të rrëzuar çdo iniciativë opozitës, kur nuk lejohet që opozita të jetë opozitë, se ne nuk po kërkojmë ndonjë pushtet, ne nuk po kërkojmë të ndrojmë rolet, ne po kërkojmë të drejtat tona si opozitë, të drejtën e kontrollit parlamentar, që është një drejtë që garanton kushtetuta. Dhe s'mund të sillemi si përpara kësaj, si mbas kësaj një lloj, pra të vazhdojmë siç bënim përpara fjalimin, sepse s'kishte ndodhur kjo situatë e tillë e rënduar e parlamentarizmit dhe ne shfrytëzonim hapësirat parlamentare, që unë jam shumë dakord që janë shumë të rëndësishme, por kur ka vullnet për të kthyer parlamentarizmin normalitetin, ata ju e patë, ne sot kërkuam, ne sot i vëmë në provë, fat, kërkuam fjalën për procedurë. Ja dhanë vetëm zotit Paloka, dhe zotit Paloka me dhunë, pra duke e kërkuar në mënyrë gati-gati duke ju imponuar atyre, dhe nuk e lanë asë të mbaron dhe fjallë, dhe kaluan direkt në votim. Fakti që zjatë 20 minuta apo 10 minuta ndryshon vetëm sa projekt ligje kanë futur ata, sepse ata çdo seancë nisin, kalojmë në votim. Kalojmë në votim, dhe si robot atje ngrën dorën shumica atyre pa e ditur fare dhe çfarë po votojnë dhe bëhen thjesht masha të një pushteti, të një njeriu që sot ja ka faktuar dhe numri 2 i qeverisë së vetë, si Arben Ametaj, se funksionon, se si ndan tokat, e ndan detin, e ndan Shqipërinë duke ngrën qofte në verandë. Kështu që sot ata janë në ditën e tyre më të zezë dhe duan një parlament që ta kenë fasadë sikur ka normalitet. Në fakt, s'ka normalitet, se s'mund të kesh normalitet në një vend që vide çdo ditë, cënohen të drejta çdo ditë, që edhe opozita nuk trajtohet si opozitë dhe si e barabartë në drejta kushtetuese, por trajtohet si një apendiks që mund ta bëjnë ata çfarë duan. Herën e fundit ju e pat, ne u përplasëm fizikisht me gardën e Republikës, ishim deputet të papërjashtuar nga kuvendi dhe garda mbronte parlamentin nga deputetët. Tani ka kuptim që garda mbron parlamentin nga deputetët. Po sepse ata të përjashtuarit nuk mund të hynin brenda, ishin ata të përjashtuarit nuk mund të hynë në seancë plenare. Po. Dhe të përjashtuarit mund të hynë në ambientet e kuvendit. Se ata kështu bën edhe në kryesinë e kuvendit. Ju e keni parë shumë mirë se si kanë hyrë dhe nga dritare deputetët, se kështu u zgjuan atë mëngjes dhe than jo. Ndërkohë që ne tani edhe të përjashtuarit futen në kryesinë e kuvendit, sepse këto janë urdhra arbitrare
arbitrar, si zgjohet në mëngjes Lindita Nikolla, dhe asaj nuk i bëri përshtypje fare që zonat deputetet pa përjashtuare që kërkonin të hynin dhe të ushtronin funksionet e tyre si deputet, u ndaluan, u shtyn, u përplasën me disa bura gardis që duhet jenë aty për të na mbrojtur ne dhe për të na siguruar një vijshmëri normale të parlamentarizmit, bënin të kundërtën, na sulmonin dhe na pengonin në kryerjen e funksioneve tona. Pse nuk i drejtoheni gjykatës kushtetuese, zonja Zhupa, siç ju sugjerojnë vetë socialistët? Për çdo pakënaqësi ndaj çdo vendimi të marrë në mënyrë arbitrare siç pohoni ju. Ne jemi drejtuar gjykatës kushtetuese për rregulloren e re, që ata kanë vendosur përjashtimet e deputetëve deri në 60 ditë, e dia u pranua dhe padia jonë në gjykatën kushtetuese. Ne jemi drejtuar spaku dhe po bëjmë gati padinë e radhës për zonjën Lindita Nikolla edhe për sjelljen e ditës së hënë, edhe të gardës të drejtuesve të gardës Republikës, sepse kjo hyn tek shkeljet penale, pastaj nuk hyn tek shkeljet kushtetuese. Për shkeljet kushtetuese ne jemi drejtuar gjykatës kushtetuese dhe për ato penale jemi drejtuar spakut. Por, ne nuk mund të rrim aty dhe mos bëjmë asgjë derisa të shprehet gjykata kushtetuese apo derisa të shprehet spaku, kur edhe niveli besimit në këto institucione nuk është nga më të lartit. Kështu që ne do të vazhdojmë betejën me shpresën që këto institucione do të përgjigjen. Pra, ju keni besim te gjykata kushtetuese? Unë, për çështjen Butrinti, kam besim që gjykata është, më fal, duhet të them që është një gur prove për gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese ka një çështje jo politike, ka një çështje që lidhet me identitetin, me historinë, me trashëgiminë, ka një çështje ku shkeljet kushtetuese janë 18, ka një çështje ku i madh dhe i vogël, socialist, demokrat, çfarëdo lloj bindjet politike të ketë, është e ka të pakonceptueshme se si mund t'i japësh trashëgiminë me koncension dhe privatit ta vësh mbi shtetin për truj trashëgiminë. Nëse gjykata kushtetuese nuk ka rinë të ngrihet në nivelin e detyrës së saj për këtë lloj çështje, nuk ka pse të ekzistojë më dhe unë mendoj që mbas kësaj ne nuk kemi më pse t'i drejtohemi gjykatës kushtetuese në rast se gjykata dështon edhe me një çështje të tillë. Pra, dhe ndaj dua t'i jap, po, dhe ndaj dua t'i jap të gur prove këtë lloj dyshimi të arsyeshëm për t'i lënë atyre mundësinë që të tregojnë që të paktën në çështje të identitetit, të historisë, të Shqipërisë, që nuk lidhen me politikën, ata që mund të jenë dhe njerëz politik, apo mund të kenë dëshira për karrierat më teshme politike, të mos ndikohen dhe të japin vendimin vetëm nisur nga kushtetuta dhe nga ligji dhe nga e drejta dhe nga interesi publik, që kanë detyrim për atë mandat që kanë marrë atje dhe është maja më e lartë e drejtësisë në Shqipëri. Po ju do prisni të kaloj këtë gur prove, le të themi gjykata kushtetuese, pastaj do t'i drejtoheshit SPAK apo do ta bënit këtë paralelisht? Jo, gjykata kushtetuese e ka ligjin dhe ne jemi në një proces që basi e mbyllëm me datën 30 nëntor seancën, duke gënyer në mënyrë të hapur, publike, por edhe një proces gjyqësor që është e dënueshme nga Kodi Penal, Këshilli i Ministrave tha që nuk ka ardhur raporti i UNESCO, ndërkohë që kishte ardhur. Dokumenti. Dhe e kanë zotintare, ose jemi duke folur për çështjen Butrinti tani. U mbyll seanca e gjykatës kushtetuese dhe ne fatmirësisht na erdhi përgjigja para se gjykata të merrte një vendim, sepse qeveria e fshehtë kemi arritur deri aty sa qeveria shqiptare të gënjej në proces gjyqësor dhe të fshehtë dokumenta shtetërore nga një proces kushtetues. Ju e kuptoni se sa e rëndësishëm është ai raport, se ndryshe asu si e ka fshehur, se kuptoj. E ka fshehur që i ka thënë UNESCO, siç e thot vetë drejtuesi UNESCO, që ju mos e publikoni dhe kur ja kemi kërkuar ne në proces gjyqësor që ta sjellë, ka thënë nuk ka raport. Dhe ka gënjur në gjykatën kushtetuese. Kur ne na erdhi emaili nga drejtuesi i Qendrës Kombëtare të Trashëgiminisë Botërore UNESCO dhe tha që jo, ka vajtur raportin që në shtator i është dërguar Institutit Kombëtar të Trashëgiminisë Kulturore dhe ata na kanë thënë mos e publikoni, atëherë gjykata, mbasi unë i çova kërkesë dhe i kërkova që të riçelë edhe një herë seanca që ne të flasim për këtë raport, mori vendimin që ta pranonte kërkesën tonë, pas disa shkresave që ata kundërshtonin dhe ne kundër argumentonin, dhe
ne presim që të na vënë në dispozicion raportin. Unë dje ka marrë një letër nga gjykata kushtetuese që më thotë që ka marrë raportin në anglisht, janë duke e përkthyer në shqip dhe do të na vënë në dispozicion raportin zyrtar dhe ne të kemi mundësi pasaj të shprehemi mbi këtë raport. Ja u garantoj juve dhe publikut që unë sapo ta kem raportin do ta bëj publik, të gjitha faktet do t'i bëj publike sepse transparenca është ajo që na ka mbajtur në këtë betejë në anën e të drejtës, ndryshe nga qeveria që që kamuflon gjërat dhe që garanton privilegje për ministra, për klient apo për lobistë të pushtetit. Zotitare, çështja mund të shkojë deri në SPAK tani. Pra, ky është një gur prove, thot zonja Zhupa. Nëse gjykata kushtetuese nuk luan rolin e saj, atëherë këto fakte të akumuluara do të dërgohen në SPAK. Ju keni qenë disi skeptik që çështja do të avancionte për mirë. Në bisedën e fundit që kemi zhvilluar së bashku, kur dham lajmin se tashmë gjykata kushtetuese e kishte në administrim dokumentin e UNESCO-s. Sot çmendim keni? Shiko, unë vazhdoj me të njëjtën mendim që fakti që UNESCO-s nuk u bë publik, aq më tepër nuk u tha nga institucionet e trajnimit kulturor. Besoj që të gjithë dakord që është një faj për të cilën ata kanë bërë këtë faj në përgjegjësi, sepse fundit nuk po mban përgjegjësia. Kështu që fsheja e dokumentit të UNESCO-s, mendoj unë, është një faj që duhet të marrë përgjegjësit me emër. Të dokument. Duhet të dalin se prap me ziu dëgjojmë. Nuk e di çfarë problemi ka gjithmonë ky komunikim me Skype, po ndoshta për shkak të vendodhjes tuaj zotitare. Pra ju thoni që duhet të dalin në dritë përgjegjësit ata që e fshehën dokumentin e UNESCO-s. Tjetër, sepse është shumë e rëndësishëm për faktin që të gjithë ne që kemi argumentuar, apo që thotë në putrin, është e papranueshme, e pa precedent, dhe sigurisht, kur vetë detyrohet drejtori i përgjithshëm i pasurisë botërore të UNESCO-s të dërgojë një zyrtar të thotë që jo, me dërguar, na është kërkuar që mos jepet publikisht, pra mos botohet publikisht, besoj që është një, nuk ka ku të shkojë më keq se ky rast në prindit. Po pse kanë dashur ta fshehin këtë dokument? Çfarë mund të përmbaj ky dokument zotitare? Shiko, e pare njërë doja të falenderoja juve, personalisht, e cila të shherë e kemi mbajtur situatës të gjatë në sytë publikut që është në mbëtë. Kjo që është e ka diku dhe 3 vjetë, ose ndoshta pak më shumë, që bëtë debatohet fuk, dhe të gjitha argumentat janë sjellë nga Ministeria Kulturës, cila në një farmë umbrella ku vepron, janë të gjitha të pa precedent në qendrat e peshgjimisë botërore të duhet të them diçka. Unë dhe zonja Zhupa ndajmë mendime të kundërta për shumë gjëra. Jemi në llogore të ndryshme, po zonja Zhupa ka folur për gjëra të tjera, të cilat kam qenë dakord, edhe publikisht kam thënë. Po për çështjen e Butrindit kemi qenë që në ditën e parë dakord bashkë. Sepse është një rast i paprecedent ku një shtet jep një grupi privatësh pasurinë e vet më të rëndësishme kombëtare. Kush e ka sot Butrindin në administrim? E dini kush e ka? E ka. Ja dy ata zotrinë të ADF-s, pra Sara Pulli me Matën, të cilën vetëm dia par dje në një shkrim të një gazetari të njohur ishin dorë fliste për çështje pasaportave, të cilët 10 vjetë për parë kështë më për një marveshje me qeverin demokratike, me totin Flamur Noka, për dhënë pasaportat pa tender, pa një loj konkurime tjerë. E dini ju për shumë që pasaportat tu ime amerikane kushton $55 dhe të vjenë në derë të shpismë. Ju e dini shumë mirë sa kushton pasaportat shqiptarë. Pra këta zëtrinë që hiqen si bamirës, nuk janë fare të tjilë, e parë. E dyta, kush është tjetër në bordë? Është zoti Richard Hoqës, i cili me zë dhe figur, në të gjithë institucionet umërtare europianit, thot qartë
se çfarë është Butrinti, se çfarë i kanë bërë qytetarët popullatës greke të Butrintit apo të Sarandës, se shteti shqiptar është një qytet artificial i krijuar artificialisht etj etj. Pra ti personazh i tillë i do drejtoj tashmë të gjithë aktivitetet shkencore të Butrintit. Pastaj ku është roli i shtetit në këtë rast? Nuk gjendet gjikundi. Pra pasurinë tënde kombëtare, e cila është vetëm rëndësishme për identitetin, për arkeologjinë e tjerë, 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 për është vetëm e turizmet, por është dhe një nga qëndrat, ndoshta e vetëm e a qëndër në Shqipëri e cila del me fitim për arsye të vitë për shqipëris, nuk ka nevojë fare, që një jepet privatme. Por, çfarë ndodhë, shteti i cili thot, a, nuk është managjuar mirë, po vjetë, shumë mirë, kush më përgjësi? Mban përgjësi ministra Kumbaro, që ka qenë ministri i kulturës. Mban përgjësi zonja Margariti, që ka qenë ministri i kulturës. Pra, a është Butrinti në një menaxhim të keq? Po, mban përgjësi, kush mban përgjësi? Ministrat aktual. E kuptoj. Por, thuhet, çfarë thuhet? Nuk managjohet mirë, të japë këtyre private. Kjo nuk është e drejtë dhe unë dhe juve. Dini shumë mirë që kjo në fakt nuk është çështje. Kjo çështje që jep pesë private. E qartë, zotitare, se jo më kot ju pyeta, ju e keni drejtuar Butrintin, keni qenë drejtues i Butrintit, dhe patjetër jeni dhe antar i Këshillit Shkencor UNESCO. Ky dokument që është mbajtur i fshehur, ka një motiv? Do të thonë, pse është mbajtur i fshehur në gjykimin tuaj? Çfarë përmban ai dokument? Në vija të përgjithshme, çfarë mendoni ju se përmban ai dokument nga informacionet që ju mund të keni? Atëre, ja ku dy informacione. E para, në tetor, në konferencën e Riadit të UNESCO, u dha komplicioni i misionit të UNESCO për Oprin, për qenë e orit, për qiptare, qartësisht i thuhet qeverisë shqiptare që ajo që po ndodh në Dushanbish, prapë në AADF-ja, është shumë e gabuar, po dëmton ekosistemin e qenit orit, dhe nëse do të vazhdojë kështu, UNESCO do të vendosi qenin orit në listën e faktorëve botërore të rrezikuara. Pra, dha të shkruar. E kuptoj. Para ka dhënë për Butrintin, i cili i është dhëgjur popullit shqiptar dhe i është dhënë Zotit Mata, Sara Puli, Richard Hoxhis, edhe një zonjë tjetër. Çfarë do të thotë? Pra ku ka ndodhur kjo? Në cilin vend? Në Afrikë nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur. Pra, sigurisht që misioni i UNESCO-s, sigurisht, është kritik. Edhe diçka tjetër, pak me humor, po që është e vërtet, kur misioni i UNESCO-s ishtë në Shqipëri, në 2002-tin, kërkuan dhe një takim zyrtar me mua, si antari Këshillit Shkencor të Pasurisë Botërore, dhe Ministria ju kishte thënë që zyrtarët nuk ndodhen në Shqipëri, nuk është fare këtu, megjithëse pak qeshanake, se u isha në telefon me ta për ditë, por i kishte thënë që është Shqipëri. Por fatmirësisht dhe i falenderoj Ministrinë e Kulturës, sepse në kohën e komunizmit, e njëta gjë ka ndodhur me profesor Karaskajin, por në një konferencë shkencore, përfarsusit shtetëror të shtetit, i thanë që zoti Karaskaj ka vdekur, ka disa vjetë ka vdekur, pra ndaj nuk është prezent në konferencën shkencore. Që sigurisht nuk më bën të vdekur, po më bën të lartuar. E kuptoj. Zonja Zhupa? Situata në fakt me Butrintin është një situatë e tillë. Imagjinoni për një moment, Ola, sikur raporti i UNESCO-s të ishte sadopak në favor të qeverisë shqiptare apo të koncesionarit të ADF-s. Me mjetet e propagandës që ka qeveria, me buxhetet e jashtëzakonshme për PR që ka ADF-ja dhe bashkëqeveria, do ta kishin nxjerrë jo në çdo media dhe në çdo forum, por do ta kishin bërë refrenin e tyre në kuvend, në gjykatë kushtetuese, kudo. Fakti i thjesht që edhe pse i detyron gjykata kushtetuese me vendim, sepse gjykata ka marrë dhe vendime të mëpërparshme për cilë çdo komunikim me UNESCO-n, dhe këta e fshehin dhe e mohojnë në mënyrë të vazhdueshme. Unë i dërgoj letra zyrtare si deputete në të drejtën e informimit për statusin e deputetit dhe nuk thejnë përgjigje apo në interpelanca e tjerë,
tregon qartësisht që atje ka të vërteta që nuk bien për shtat me interesin e koncesionarit dhe të qeverisë. Se sa të dhimbshme janë këto të vërteta ne nuk e dim. Do prisni të përkthehet në Shqip raporti dhe ta dispononi dhe ju pastaj. Të na japin kopjen ton për t'ia vënë në dispozicion publikut. Por vetë ky fakt e kupton fare mirë që nuk është në interesin e tyre. Të nisësh një koncesion të tillë, kaq të madh, një pasuri botërore UNESCO, gjëja e parë që duhet kishin sjellë, që kur diskutojnë kuvend që ju e mbani mend që është nisur me një marrëveshje sekrete, pikërisht që mos dilnin këto që dolën bordet dhe sot Elba Margariti, dhe pse është ish-ministre, është antare bordit dhe shteti është i nënpërfaqësuar, ata nga dokumentat thelbësore që duhet sillen duhet ishte UNESCO. Pra duhet ta fillonin diskutimin me UNESCO. Me UNESCO, kemi komunikuar me UNESCO, na ka thënë këtë UNESCO, pse? Sepse interesi më i madh i Shqipërisë dhe i vet Butrendit është që të vazhdojë të qëndrojë si pasuri e njerëzimit, pasuri botërore UNESCO. Nuk ka ndonjë interes Shqipëria apo sajti Butrendit që të hiqet nga UNESCO, që të ndërtohet, që të kthehet në objekt fitimi për koncesionarin. Se pasuria botërore ka kuptim për aq kohë sa ti e ruan e mbron dhe ja trashëgon brezave të ardhshëm, jo kur e bën thjesht si një resort turistik me bare, restorante, kinema dhe vin dhe ka më shumë turist. Pra, është komplet jashtë fokusit asaj që është Butrinti, por e përgjithësi historia. Dhe nga ana tjetër, shkeljet penale, ola janë të llatarshme. Unë nuk e kisha menduar që mund të kishte të tilla shkelje penale kur filloi debati. Për shembull, më rendisni disa. Së pari, Zoja Margariti, e cila është fatkeqësisht dhe më e zhytura në këtë proces, fatkeqësisht për të, si ministre e kulturës, vendos veten në një bord të një koncesioni. Mirë që vendos veten në një bord, por nuk e vendos në bazë të funksionit të saj, pra si ministër dhe automatikisht ku ndrohet ministri, ndrohet edhe zonja Margariti, por e vendos në bazë nominale, që do të thotë është qytetarja, individi Elba Margariti si antare bordit, me kartën e saj të identitetit, me të gjitha të dhënat e saj për që në aty. Këte vërteton dokumenti që unë nxora me datë një shkurt, unë kam vajtë në gjykatën e Tiranës, kam marrë një vërtetim se kush është bordi dhe është akoma Elba Margariti. Në qofë se do dishte në bas funksionesh, a duhet ndryshuar automatikisht dhe nuk do të kishte nevojë që të mblidhe i bordi të shkarkonte. E shkarkon apo se shkarkon? Kur mblidhet bordi? Mund mblidhet për një muaj, mund mblidhet për 3 vjet, sepse s'ka një detyrim, mund t'i japi dorëheqjen vet. Dhe kjo kodi penal e quan përfitimi i palishëm interesash, kur ti je në një pozicion publik dhe i garanton vetes disa privilegje dhe kur ti ikësh nga ky pozicion publik apo familjarëve tu. Nga ana tjetër, zonja Margariti duke vendosur veten kryetare të bordit, nga ana tjetër, ka negociuar me veten. Pra zonja Margariti, marrëveshja është midis Ministrisë së Kulturës dhe Fondacionit Menaxhim Butrindit bordit. Dhe Margariti si ministre ka negociuar me Margaritin si kryetare e bordit dhe kanë firmosur një marrëveshje. Dhe doni të vazhdojmë më tej të absurdin. Basi Margariti ka negociuar me Margaritin e ka çuar këtë marrëveshje në Këshillin Kombëtar të Trashëgiminisë Kulturore. A e dini kush e drejton, kush është kryetar? Elba Margariti. Dhe Elba Margariti, si kryetari i këshillit pastaj, ka miratuar marrëveshje që Elba Margariti, ministre, ka bërë me Elba Margariti, kryetare e bordi. Kur e thua kështu, vjen për të qeshur se është një gjë kaq e sharake, një shkelje kaq flagrante, që vetëm njerëz të papërgjeshëm për interesin publik, njerëz të kapur, njerëz që kanë presione të mëdha mund ta bëjnë. Dhe ju këtë do ta dërgoni në SPAK. Patjetër, sepse ka shpërdorim detyre, ka dyshime për korrupsion, sepse këto janë forma të korruptimit. Nuk është se kishte ndonjë gjë më shumë inceneratore që menin rroga, fusin familjarët për të marrë rroga dhe është përfitim i palishëm i interesave. Po, atëherë i bie që për këtë çështje të keni besim te SPAK-u, nuk është më SKAP-i, por SPAK-u këtë herë. Un personalisht jam drejtuar gjithmonë institucioneve për te njerëzve. Dhe mendoj që nëse cilin nga institucionet ka njerëz që bëjnë mirë detyrën dhe ka njerëz që abuzojnë me detyrën. Dhe patjetër që drejtësia dhe po nuk u vendos sot dhe po u la sot si një dosje stok, do të jetë aty. Për nesër, kur t'i kthehet parimeve të drejtësisë dhe ndaj çdo gjë duhet jetë dokumentuar dhe faktuar. Pse presun që të mbaroj gjykata kushtetuese, se është një pyetje që ma bën, pse se çon që tani në SPAK?
E para se respektoj gjykatën kushtetuese, sepse nëse rrëzohet ligji, rrëzohet gjithçka, çdo lloj përfitimi që këta mund të marrin i bie ngrehina e ligjit dhe mbaron edhe çështja penale në një formë. E dyta, sepse edhe procesi në gjykatën kushtetuese, në rast se nuk shkon nga e drejta, nga kushtetueshmëria, do të jetë pjesë e dosjes në SPAK. Dhe dosja në SPAK të shkojë me gjithë procesin, që me paracaktimin që i kanë bërë, sepse ka shumë elemente, po unë nuk dua t'ju marrë gjithë kohën. Ne kuptoj. Jo, s'kemi shumë kohë në fakt. Eksakt, për paracaktimin që është bërë se kush do ta marrë si kostume porosi për ADF-n dhe i ka bërë gjitha vetë dhe e mori pastaj vetë, deri në momentin që kaluan ligjin, edhe në procesin e gënjeshtrave në gjykatë kushtetuese, por edhe mënyrën se si gjykata pastaj do të gjykojë. Ndaj unë kam lënë SPAK-un si një mundësi të dytë mbas gjykatës kushtetuese, të cilën e keni vënë në provë. Të cilën sot ka një gur prove shumë të rëndësishme, jo para meje, por para opinionit publik, patjetër, dhe opinionit publik që presin drejtësi nga gjykata e tyre kushtetuese. Zotitare, tani është një deputete e Kuvendit të Shqipërisë, e cila po i shkon hap pas hapi kësaj çështje dhe thotë se gjykatën kushtetuese po e vënë në provë këtë herë, dhe nëse nuk e kalon këtë provë, atëherë i drejtohet SPAK-ut me fakte konkrete, disa prej të cilave i tha dhe në këtë studio. Tani keni besim që çështja mund të shkojë për mirë? Fakti që unë personalisht, megjithëse banoj në Shtetet e Bashkuara, vazhdoj të insistoj dhe të jemi përfshirë në çështje Butrinti, e besoj që kjo gjë do të shkojë për mirë. Por ka një gjë tjetër e cila më shqetëson dhe të cilën ne të dy e ndam para një javë. Ndërtimet, punimet që vazhdojnë. Eksakt. Ndërtimet që po ndodhin brenda zonës mbrojtur. E pam me pamje me dron se si vazhdonin nishin ekskavatorët atje. Po. Është vërtet. Apo në zonën ishte mbrojtur deri para një viti. Por i vërtetës ato pamje që u transmetuan nga ju, i vetmi zyrtar që reagoi ishte ministri i Brendshëm, i cili dërgoi njerëz për të ndaluar punimet. Asnjë institucion tjetër, 6 institucione janë detyruara me ligj për ta mbrojtur atë zonë, përfshirë dhe 2 satelitët, asnjë ato institucione nuk reagoi për të ndaluar, për të penguar atë që po ndodh brenda zonës së shpallur pasuri botërore e UNESCO-s. Pra përveç çështjes intelektuale, arkeologjike etj., vazhdon çështja e ndërtimeve brenda parkut Kombëtar Butrinti. Po tani janë pezulluar apo jo me urdhër të ministrit Balla janë pezulluar? Janë pezulluar, po, por ka në një njëri që po shkon para gjykatës? Është pyetja. E kuptoj, e qartë. Dhe diçka tjetër do të thoja përsëri për ta tensionuar situatën dhe për ta bërë pak dhe me humor. Vetëm e fundit se nuk ka më kohë. E fundit fare, në mëngjesin që është bërë midis Ministrisë Kulturës dhe ADF-s për fondin e Butrintit, ku jepet Butrinti mbi tokë, nën tokë, pasurinë intelektuale, etj., i është dhënë dhe marka Butrinti. Pra të gjithë ata që shesin midhje Butrinti, klubi sportiv Butrinti, hotel Butrinti, etj., duhet shkojnë të marrin leje tashmë tek ADF-ja, paguajnë dhe lekë që të shesin markën midhjet e Butrinti. Vërtet? Pra, po, deri këtu ka shkuar. Sepse markën e ka marrë ADF-ja. Kan marrë markën, pra emri Butrinti është ka shkuar ADF-ja ka marrë për ta regjistruar dhe çdo njerëz që do të dojë të shesë midhje Butrinti apo klubi sportiv Butrinti do të marrë leje. Po. Tek ADF. Do të paguaj parat për. Pra, çfarë ka? Çfarë bëri ti për një pyetje? Çfarë bëri që ne i bie me qap zogut me Shënaumin? Çfarë bëri zogu me Shënaumin? Më shumë se kaq. Nga qartë, okej, okay, zotitare faleminderit, e fundit se vërtet s'ka më kohë. E fundit kanë arritur deri aty sa në qofse shteti shqiptar nuk është dakord me mënyrën se si koncesionari po bën një gjë apo një gjë tjetër, nuk ka si fuqi të ndaloj, vetëm mund të çojë te gjykata e Sarandës. Thotë zgjidhet duke na çuar në gjykatë. Pra shteti për pasurinë e vet duhet i çoj privati në gjykatë që të marrë një të drejtë që gjykon për qeverisjen e Butrintit ose pastaj prishja e koncesionit për 10 vjet, por 10 vjet kush e di sa dëme janë bërë në Butrint të parikuperueshme më tek historia, tek identiteti dhe tek ajo që është trashëgimia jonë kulturore. Faleminderit zonja Zhuka që ishit me mua në studio. Faleminderit, ishte faleminderit dhe suksese në punën tuaj. Shkojmë tani në publicitet. Faleminderit që na ndoqët, bashkëndajemi këtu, shihemi nesër në mesditë.